Mua më shtyu kurioziteti të shikoja se çfarë ishte. Në ato kohë kisha një biznes tim privat dhe mendova se si mund ta infiltroja gjithë këtë teknologji në biznesin tim privat. Kështu nisi e gjitha kjo. Hapa një portofol Bitcoin me vlera shumë minimale, fillimisht për të parë se si funksionon të e gjithë teknologjia, dhe më pas u kthye në një investim. Si kanë qenë reagimet e pare kur hape portofolin tënd, njerëzit që kuptuan që ti po filloje të investosh në një platformë? Zakonisht kur flisje, sepse të gjithë personat kanë atë idenë, nëse nuk është diçka e prekshme, nuk është e besueshme. Dhe zakonisht kur flisje dhe thojë që pritet është kjo monedha digjitale që presupozohet do ngrihet me kalimin e viteve dhe sepse unë kisha informacion që me kalimin e viteve ndoshta do prekte vlera jo si këto vlera që ka arritur tani, ëh, nuk e kem mëse kisha menduar. Se kishin imagjinuar që do shkonte. Se do arrinte në vlera maksimale, në këto vlera që është tani. Por që përgjithë ka qenë nuk e besonin. Nuk e beson edhe tani ka akoma persona që mendojnë që është sigurisht që është spekulative, por mendojnë që mund të jetë një bubble, mund të jetë një flutkë në fund kohës.